Ela pensa na parte assim, se alguém me só, sinais, ajudador, ativando e clear, se projeto institucional, que o nome é o mais chão para vender em tom, para o nome é o mais para fora vender em tom, para ver de facto que se desfida de cancer de todo mundo, porque me dizem nem a data que não queime dorzuar para a desfida, que me balabachuar metodo que eu tinha mais grande, a que me passa o sucesso. Zer, porque me dizem mais baixo, kërë kemi pasur për një mendë, si sot poplë i ymë, kemi pasur edhe suksese tona. Atyre është janë situatën që në kemi sot, sfidat janë evidente, orë janë shumë më të vogla se sa ato cilat janë qenë, do të toja 3 dekada me herë, 2 dekada me herë. Kene parasysh pikrishë këtë moment, këtë muaj, për përmbajmë javën e bibliotekës onë, komptare poplë i onë, para 2 dekada është, është zbuar edhe fizikisht, ka truet e vetën për të ju, dhe shtruar një balabacimi e të eksistencës fizike. Por, kemi pas sukses, se mi ndalë dhe rinë fond, ku kemi qenë, kampe të refugjatëve, në luft, kemi balabacuar servis dhe kemi arritur suksesin tonë. Edhe sot duhet të bëjmë njej, për pagën se 2 dekade pas qirin, 2 dekade pas shtetit, e dhe të punojnë me shumë e me forte me menqër për shtetit tonë, pavarësisht edhe sfidat cilat i kemi edhe të metat cilat janë tani tonat mrençme, nuk janë tjashme, qoftë lufta kunder korupcionit, qoftë lufta kunder varfris, qoftë pjesa e transformimit dhe modernizimit shoqëris, sonë shtetit tonë pavarë dhe sovran Kosovës. Nuk fuqizot, nuk forcot shtetit as duke u larguar, por as duke u tërhjekur nga kjo sfidë, por duke u balabacuar me zotësisht edhe me menqërisht në procesin e transformimit shtetit tonë pavarë e sovranë, në një shtetë cili e përrendimon, në një shtetë cili do t'i bashkanëzitet bashkimit evropian si identitet, me vlera dhe me progresin e vetë. Ne mund të arrim këtë dhe ne jam i sigur se do t'i arrim këtë për vetë faktë se e kaluara në dëshmonë se ka qenë edhe marën edhe kemi qenë sukseshë.